Qëndrimi unë është në këtë, në gjithë këtë luft për pushtet të dy krerve të shtetit, presidentit dhe kryeministrit, humbë qytetari Republikës Kosovës dhe natyrisht dëmtohet sovraniteti Republikës. Ajo që farë ne po shohim është një kërsnim të vazhdushëm të presidentit me ndrim të qeverisë ose të kryeministrit, duke shfrytzu indirekt forcën e ti politike në ish partinë e ti, dhe një kryeministri cili ndihet i shantazhum nga kjo për arsye se shkon me deklarata për ujtjen e sovranitetit territorial të Kosovës, por nuk shkon deri në fund në atë se çfarë janë bindjet e tij për këtë çështje, duke ju frigu humbjes pushtetit. Prandaj çka kemi dy krer të shtetit të kapur me pozitat e tyre apo me privilegjet që ju ofrojnë këto pozita në dëm të sovranitetit të shtetit dhe në dëm të proceseve në Kosovë. Me çfarë mund të them është se Kosova është tërësisht e bllokuar në proceset zhvillimore. Krejtë çka e preokupon sot agjendën politike në Kosovë, në institucioneve më të larta, është çështja e dialogut, është një bllokim i tërësishëm i gjitha proceseve tjera, një keq menaxhim nga ana e qeverisë dhe një humbje e madhe e kohës që po i bëhet Kosovës, vetëm si pasojë e luftës në mes të individëve të caktuar për pushtet. Fatkeqësisht, deklaratat e mujve të fundit të presidentit, të cilat prap tash përbohen për muj të tërë, po e terrorizojnë të Republikën e Kosovës, qytetarët e Republikës Kosovës, dhe sa kohën e fundit kanë kalu tashmo apo eskalu në kërcnime të njëri tjetrit nga presidentin e kryeministrin, dhe kjo vjen duke u zbardhë ai puzzle i presidentit dhe këtij koalicionit qeverisës, se çfarë fshehet pas këtyre deklaratave, veprimeve, e që fatkeqësisht çështja shumë rëndësishme veçanë, siç është dialogu dhe territori i vendit mbeten në hije, duke bërë këta pazarët e tyre, edhe duke u mundu që vërtet tërë procesin ta kthejnë përfitime personale, qoftë atyre të bajraktarëve, qoftë të shpëtimit lëkurës së tyre. Dhe kjo është e pafalshme. Për kundër asaj punët vështirë të mundimshme që është bërë për këtë Republikë me aleatet gjithmonë ndërkomtarë në mënyrë të veçantë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne vërtet ende kemi pas ignorim në mënyrë të veçantë nga Serbia dhe disa shtete, si që është Rusia e aleatet e tjerë të Serbisë, që mos ta njohin Republikën e Kosovës dhe ta pengojnë në zhvillimin e saj, dhe kësaj radhe fatkeqësisht presidenti i vendit i japë me kuptu gjithë faktorit ndërkombëtar se Kosova ende nuk është shtet, ende nuk është republik, për të mund bisedohet ende. Dhe kjo është e pafalshme, këtë nuk ja fal qytetari i Republikës Kosovës, as kujt, as institucioni, kushdo që gabon, dhe prandaj momentin që ne jemi zonë pëng pozitë e opozitë, që as njëra tjetra s'mund të bëjnë fuqin, qoftë njëra pozita për të qeverisë dhe opozita s'po mund të bëjnë numrat për të arzu, nuk kemi zgjedhje tjetër, sepse me këto gjëra nuk bëhet shaka.